Prej 4 muaj ka rënë në fuqi edhe ligji pranë bashkive për përfundimin e procesit kalimtar të pronësisë për të pajisur me aktin e marrjes së tokës në pronësi e cila ka fat deri në 7 nëntor. Një ligj ky i cili përcakton një herë mirë problematikat e ligjit 7501 të qytetarëve ndër vite. Drejtori i mbrojtjes së tokave Guri Ademaj pohon se ligji ka dalë në datën 7 maj të 2020 dhe përfundon në 7 nëntor të 2020. Qytetarët duhet të aplikojnë për aktin e marrjes së tokës në pronësi në arshivën shtetërore të kadastrës. Duke filluar nga data 7 maj, që ligji ka marrë formën e prerë, pra ka marrë dhe firmën e presidentit dhe është në zbatim, deri në 7 nëntor, qytetarët kanë të drejtë të aplikojnë. Për të gjithë ata që i kanë AMTP-të në arshivën shtetërore të kadastrës, do të fillojnë me njerë të aplikojnë të e Albania dhe pajisën me qëtëka pronsia. Për të gjithë ata që kanë problematika, që kanë AMTP-të, por ndodhë që në AMTP ka një si përfaqë prej 10 dylim, realisht posedon 12 dylim, u link e drejta që këtë si përfaqë toke, në përmjet një kërkesi që do të bëjnë në bashki, me miratimin e qëtë bashkisë, u link e drejta për të marë kundrejt vlerës. Të gjitha ta persona që kanë qenë subjekt i ligjit 7501, pra që me 31 korrik të vitit 1991 kanë qenë në fshat, pavarësisht se kanë qenë apo jo antarë të kooperativës bujqësore, por nuk e të trajtuar me ligjit 7501, pra nuk disponojnë një akt të marrjes së tokës në përdorim, u lind e drejta që si pas të gjitha dispozitave të përsaktojnë në ligjin 7.51 dhe udhëzimeve perspektive nga Ministria Bujqësisë dhe Këshilli i Ministrave të pajisen me AMTP-t në përmjet një kërkese që do të bëjnë në bashkim përkëdis dhe me miratim të Këshillit të bashkisë. Një kërësisht në të rrasë përsaktojnë edhe kriterit kur ku do ipet dhe kur nuk mund të ipet, nuk mund të ipet kur ka studime në të teritorë ka studime strategike, nuk mund të ipet në përtokat rënore, nuk mund të ipet në përtokat që janë dhe me qina, nuk mund të ipet në përtokat që është shprehur komisioni i këthimit të fatit. Gjithashtu Ademaj pohon se nëse qytetarët nuk aplikojnë brenda këtij afati 6 mujor, këta qytetarë e humbasin të drejtën e kësaj prone dhe gjitha kalon në shtetë.